Mirëse erdhët në pjesën e tretë të Vila 24 për ditën e sotme. Tashmë do të flasim, do t'i kushtojmë një minutash të posaçëm një mënyrë dobësimi. E di që është pikpyetja më e madhe e secilit prej jush, domos në këtë stin ku përgatitemi për një trup dhe linja perfekte në stinën e verës, por do të mësojmë një mënyrë shumë efikase, shumë të shëndetshme, që flet me fjalën e fundit të teknologjisë sa i takon mënyrës së dobësimit, por jo vetëm dobësimit, por një dobësim të shëndetshëm që bashkangjitet me një tonifikim të trupit për të patur ato linjat perfekte që duam. Është mënyra e elektrostimulimit që vetë VIP Light Center që ndodhet këtu në Tiranë në zonën e Ish-Bllokut me administratore Bianca Ceka e sjell për të gjithë klientët, kryesisht femrat, se ato janë më të merakosrat. Përshëndetje Bianca. Përshëndetje. Mirë se vjen tek vila jon. Përpara se të nisim bisedën e të shpjegojmë hapat dhe këtë mënyrë efikase që është edhe risi në fakt të gjithë hapësirat e teknologjisë, të ndjekim një material që vetë gazetaria jon Elda Lame e ka përgatitur duke shkuar direkt tek VIP Line Center, ku ka marrë dhe një shembull konkret të mënyrës se si realizohet kjo procedurë, pra përmes aparatave shumë efikase. Ndiqeni, rikthehemi për ta diskutuar. Qendra ekskluzive VIP Line Center që prej vitit 2005 ofron shërbime specifike të estetikës së aplikuar me anë të aparaturave ekskluzive dhe trajtimin profesional. Proceset e dobësimit, celulitit dhe të trajtimeve të ftyrës për meshkuj dhe femra kryen me metodë 100% naturale, pa injeksione si dhe në relax të plot. Numëri trajtimeve vendoset vetëm pasi u kryeni testin kompjuterik të metabolizmit tuaj trupor. Trajtime të ndryshme në VIP Line Center, me aparaturat dhe teknikat e dobësimit anticelulit dhe të ftyrës më të shëndetshme dhe inovative. Vibrosauna terapeutik është një ndër pajisjet mjekësore më inovative e prodhuar në Australi. Vyla, ne do ndjekim një proces dobësimi, në fakt, po si realizohet ky proces? Atëherë, procesi i dobësimit fillon me aplikimin e saunës, që do thotë, sauna është një krevat terapeutik i cili shërben për detoksifikimin e trupit, për shkryjen e masës vjamore, si dhe për nxjerrjen e acidit laktik, i cili është një ndër faktorët që ndikon edhe për rritjen e peshë, gjithashtu edhe për akumulimin e sa më shumë lëngjeve dhe ujërave që mbajnë organizmi jonë. Atëherë, ta ndjekim këtë proces? Patjetër. Kjo procedurë është shumë komforte për të realizuar nga çdo lloj personi, sepse vibrosauna ventilohet gjatë gjithë kohës nga ajri i freskët i ionizuar. Pas aplikimit të vibrosaunës 30 minuta, atëherë kalojmë në procedurën e dytë të protokollit të dobësimit në VIP Line Center, e cila mundëson hyrjen në perimetër. Procedurat që ne po realizojmë tani janë elektroda që me anë të elektrostimulimit arrin të zvoglojnë masën vjamore dhe të rrisin masën muskulare. Kjo procedurë zgjat 25 minuta dhe na ndihmon ne të kemi siluetën që ne dëshirojmë në zonën e taktuar. Protokollit të dobësimit është gjithashtu edhe procedura e kavitacionit, e cila me anë të ultratingujt dhe lazerit diode shërben për të kthyer masën adipoze, në një masë më të lëngshme për të bërë të mundur që trupi jon ta tres akoma më mirë, për të favorizuar akoma dhe më fuqishëm përshtu procesin e dobësimit. Si kundër e ndoqëm, janë tre procedura, por flasim për tre aparatura, për një zgjidhje konkrete, dhe që janë ekskluzivisht për Tiranën, për Shqipërinë.
Për Shqipërinë dhe për trevat shqiptare. Edhe për trevat shqiptare. Si, doja të ndalesha fillimisht tek aparatura më e fundit në VipLine Center, që është VibroSound Australia. Filozofia e kësaj pajisje është vjen nga Finlanda, faktikisht, ku të cilat shquhen për saunën dhe për efektet e mahnitshme të saunës në organizmin e individit, por kompania më gjendet në Australi. Un personalisht kam hulumtuar shumë, domethënë kam kërkuar shumë për të gjetur një pajisje të tillë, e cila është totalisht pa asnjë lloj efekt anësor për organizmin. E theksojmë këtë. Ideja është ne dobësohemi pa në mënyrë të shëndetshme, në mënyrë të shëndetshme. VibroSauna funksionon, domethënë, me anë të nxehtësisë, domethënë nga temperatura ambientit, nxehtësia shkon deri në 80-85 gradë, domethënë. Pra pjesa e kapsulës që ne ndoqim në kapsulën, po, e cila klienti futet brenda, domethënë është goxha i relaksuar. Ai është hapi i parë i procedurave? Po, fillojmë tek VibroSauna në mënyrë të tillë, domethënë që të eliminojmë toksina dhe acidin laktik i cili ndodhet në organizëm. Përmes djersve që do të po, prodhohen nga nxehtësia. Patjetër, po, dhe në mënyrë të tillë që qelizat të furnizohen me glukozë, energji të pastër dhe mos të furnizohen me toksina. Në këtë mënyrë na arrim rritjen e metabolizmit, domethënë që një duke pastruar trupin nga pastërtit dhe nga yndyrnat e tepërta, toksinat, acidi laktik, domethënë, ne arrim rritjen e metabolizmit në mënyrë që individi të konsumojë më shumë të djegim sa më shumë kalori. Gjithë filozofia e dobësimit në VipLine Center është në rritjen dhe mirëqenien e dhe në aktivizimin e metabolizmit të klientit. Pra, pasi mbarojmë seancat, kemi përveç se përfitimin e heqjes së kilogrameve të tepër, por riaktivizojmë metabolizmin. Dobësimi vjen si efekt indirekt, domethënë i pastrimit të organizmit nga toksina dhe i funksionimit sa më të mirë, domethënë. Sepse ka persona të cilët bëjnë metodat më të fundit ose të gjitha llojet e metodave për dobësuar, por për shkak të mungesës së një aktivizimi normal të metabolizmit, nuk arrin të në dëshiruar, sepse në fakt përkrijimin e kësaj aparature VibroSauna është bërë një studim shumë i gjerë dhe kam bashkëpunuar një mjek kirurg, një kiropraktikant, një fizioterapist, gjithashtu edhe një inxhinier teknik ose inxhinier biomediko, që i thon në italisht, sepse nuk e besoj që në Shqipëri duhet mund të jetë një profesion i tillë, për në mënyrë të tillë që të krijojnë diçka unike dhe të plotësuar, domethënë nga të gjitha aspektet, qoftë nga ana inxhinierike, qoftë nga të gjitha si do të ndikojë tek organizmi. Ndaj dhe kjo është edhe gjëja më e veçantë e pajisjes, domethënë që bashkëpunimi ka qenë domethënë nga më të suksesshmet. E kuptoj. Të tre aparaturat janë të pandara nga njëra tjetra, pra janë të lidhura, janë të lidhura në një formë. Fillimisht me anë të VibroSaunës pra arrisim metabolizmin. Më pas na duhet të rimodelojmë organizmin në sensin që me vërtet metabolizmi, me vërtet neve kemi një metabolizëm më të mirë, domethënë pas trajtimit me VibroSauna. Ka njerëz për shkakun që kanë masa adipoze që mund ta kenë më shumë të theksuar tek pjesa e belit, po, tek pjesa e belit, e barkut, e vitheve, kofshëve. Kështu që normalisht me anë të pajisjes tjetër, e cila është Vacuum Shape, edhe ajo është një teknologji e cila përmban 6 teknologji në një pajisje të vetme. Do të thënë, pak a shumë ajo përmban lazer diode, kavitacion, do të dyja shërbejnë për pjesën e dobësimit, për shëndërimin e qelizave adipoze dhe amore në një masë më të lëngshme, në mënyrë të tillë që pastaj organizmi ti vet asimiloj dhe me anë të sistemit urinar të shkarkohen. Pra ato vendosen në pjesët ku ne duam që të po, patjetër fokusohemi tek zonat më problematike të që mund të jenë të ndryshme siç përmenda edhe më sipër. Kjo është procedura e dytë. Më pas procedura e dytë. Më pas procedura e tretë zgjat diku te 25 minuta, gjithë procedurat, një seancë, domethënë total, zgjat diku te 60-70 minuta. Nga pjesa e kapsulës deri tek procedura e tretë. VibroSauna në Vacuum Shape, domethënë që shërben për rimodelim dhe elektrostimulimi, të cilat janë pajisjet VipLine, që ne kemi ekskluzivitetin për Shqipërinë dhe për trevat shqiptare, që janë elektroda, pak a shumë, kanë fuqi
shumë më të madhe se sa elektrodat që mund t'jenë në treg aktualisht. Dhe fokusohem vetëm në zonën të cilën individi e ka më problematike të mundshme. Dhe normalisht, gjatë kohës që bën elektrodatit, klienti është i shtrirë, është totalisht i relaksuar dhe arrim, do me thënë, në mënyrë të manë të elektrostimulimit, arrim që të zvogëlojmë masën adipoze dhjamore dhe të zmadhojmë masën muskulare të individit. Dhe me 7 minuta mangim edhe palestrën, në fakt, trajtimet të tilla janë më shumë për patjetër mund të bëhet një abinim i palestrës edhe mund të kombinohen bashkë edhe me trajtimin. Po, patjetër, është ajo do ishte idealja normalisht. Edhe sado një person të bëj palestër ose aktivitet fizik që është shumë i mirë, absolutisht kjo nuk diskutohet. Por prap janë disa zona të tipit pjesa e fund barkut ose kofshëve ose vjeseve që do shumë punë, do shumë kohë, domethënë dhe neve me anë të një seancë në VIPLAN Center është e barabartë me 3 orë palestër. Në atë zonë të në cilën neve jemi fokusuar. Kështu që të bësh 3 orë palestër për shembull, vetëm të abdominalet është pothuajse e pamundur për çdo lloj individi dhe për sportdashësit edhe për kështu që është e pamundur duke marrë parasysh dhe aktivitetin ditor, domethënë që njerëzit kanë janë të angazhuar, familja, puna, shumë gjëra të tjera. Kombinimi me palestrën, okay, do ishte ideal. Do ishte më ideal. Përse takon kohës? Po dieta? Që duhet të respektohet gjatë kohës së seancës? Tani ideja është që zakonisht neve ju sugjerojmë klientëve tan një paket me minimumi 10 seanca, domethënë, për të arritur një rënje në peshë, domethënë nga 5 deri në 8 kg. Ajo çka ne përfitojmë nga këto 10 seanca janë 5 rënje në peshë nga 5 deri në 8 kg. Në 8 kg. Dhe domethënë normalisht këto seancat bëhen Bianca çdo javë si është e ndarë? Çdo 2 ditë. Çdo 2 ditë bëhen. Ëh. Sa janë relaks, duhet i japim, duhet i japim organizmit kohën e vet që të reagoj absolutisht, nuk mund të reagoj. Të presim një javë dhe po, çdo 2 ditë është zakonisht një paket me 10 seanca zgjat diku te 3 javë, domethënë. Pra brenda gati një muaj, brenda një muaj ne arrim të heqim nga trupi 5 deri 8 kg. Nuk është e shëndetshme, domethënë të humbasësh më shumë se 8 kg brenda një muaji. Ka efekte anësore të tjera do të thënë për organizmin, për lëkurën, për plakjen që ndikojnë shumë negativisht në organizëm. Aq më tepër 8 është një mesatare, 5 deri në 8 është një mesatare çka sepse normalisht të gjithë metabolizmet ndryshojnë nga njëri tjetri, pastaj varet gjithmonë nga gjatësia, nga masa kockore, masa dhjamore, janë shumë parametra që ne i marrim parasysh dhe ndaj kemi bër domethënë një minimum dhe një maksimum në mënyrë të tillë që ti paraprim, domethënë dhe klientët të jenë të përgatitur për rezultatet që do të arrin. Pjesa e parë, procedura e parë e pjesa e kapsulës, më thej që ishte 80 gradë temperatura. Po, arrin atë, por është ajër i thatë. Nëse nuk e durojmë dot, ka ato butona pashë që mund të përshtatem. Po normalisht në seancën e parë nuk fillojmë direkt me 80 gradë, sepse normalisht organizmi nuk është përgatitur. Por, rrisia është, do të thënë që kapsula e mëton ajër të ionizuar, në mënyrë të tjilë që është shumë e mirë edhe për persona që vuajnë nga klaustrofobia. E, kuptoj. Nuk të kryon as pak fobi, nuk kryon as pak... Pisa kokus ishte jashtë, po, të komunikon me personin. Edhe gjithashtu është e pajisur edhe me aromaterapi. Në mënyrë të tjilë që të ndikoj tek stresi dhe eliminimi i stresi. Po, pashikisht edhe muzikoterapi në gjithë rëndësishme stresi është një nga faktorët kryesor, një shkaktarët kryesor të mbipeshës tek njerëzit. Është vërtet. Kështu që normalisht përveç fashtit që ne jeta sedentare apo një dietë jo e pasur ushqimore janë faktorë që ndikojnë. Patjetër, të gjitha, po stresi është shkaktari kryesor. Una familja, jeta shumë e ngarkuar stres dhe bën që njerëzit të gjejnë kushëllim tek ushqimi. Pa e kuptuar dhe pa qenë të vetëdijshëm që po mbanti shumica e klientëve që vinë thonë nuk ha asgjë, po prap nuk janë të vetëdijshëm për kaloritë që konsumojnë. Nuk janë të vetëdijshëm për kaloritë të cilën konsumojnë gjatë ditës. Dhe normalisht fillimisht bëhet ai testi i metabolizmit dhe normalisht ai testi e nxjerr domethënë se sa po vërteton domethënë se sa kalori keni konsumuar deri dje, domethënë dhe sa përballon organizmi juaj. Pyetja që të gjithë do të bëni në këtë moment, sepse të supozojmë se kur i kemi humbur 5 deri në 8 kg, kemi përfunduar 10 seancat në një muaj. Ne nuk e supozojmë, neve do t'i humbim ato. Jo, e zëm se në këtë moment që ne po flasim tani, pyetja është që
ka rrezik që unë të rimarë sërish kilogramat pasi përfundoj seanca? Edhe kjo është diferencimi në fakt që ne vim ndryshe, sepse punojmë gjatë gjithë kohës me rritjen dhe aktivizimin e metabolizmi në mënyrë që organizmi jon të punoj me potencialin e ti maksimal. Pra, ideja është që nëse deri dje, para se të vije për trajtime, ti do e zë, marim një shumë, do konsumoje, organizmi jon të konsumon të maksimum 1200 kalori, pas trajtimeve do të arrim një minimum prej 1500-1700 në rastin e femrave, sepse ndryshojnë nga individi në individ. Kështu që dhe ky rezultat është i qëndrueshëm nga 6 deri në 8 muaj. 6 deri në 8 muaj. Sepse përveç kësaj neve punojmë dhe shumë me edukimin e njerëzve për një healthy lifestyle, në sensin për një jetë të shëndetshëm. Do të thonë pajisim me gjatë gjithë kohës, gjatë periudhës së trajtimit, i pajisim me informacion të nevojshëm për ushqimet që duhet të konsumojnë dhe për dhe eliminimin e yndyrave, më thënë, karbohidrateve me tepritë që vinë sipas nga brumrat, ushqimet. Po, Bianca, kam përshtypjen se personat, klientët që vinë në VIP Line Center, ka persona të cilët duan të heqin më tepër se sa 8 kg. Ndodh muaj pas muaj apo duhet bëhet një pushim në rast obeziteti, normalisht neve si fillim ju rekomandojmë një regjim, domethënë një dietë, e cila është për shkarkimin e toksinave, domethënë në mënyrë që ato të përgatisin të jetë të përgatisin organizmin që peshën e madhe që duan të humbasin, por gjithashtu normalisht i pajisin dhe me një dietë proteinike, kryesisht me brazë proteinash, në mënyrë që të ruajë masën muskulare dhe të shkrihet masa dhjamore. Por kuptohet normalisht për personat që kanë më shumë se 10-20 kg, trajtimi do zgjasi, duan më shumë se ka raste 2-3 paketa, por gjithsesi varet shumë dhe tek vullneti i personit, domethënë, sepse duhet thjesht seanca duhet bëhen në mënyrën sa më korrekte të mundshme. Po, një dietë sistematike që organizmi ta përfitojë. Po, domethënë, dhe fatkeqësisht jo të gjithë janë aq sistematik ose janë aq korrekt ose kanë atë durimin dhe vullnetin e duhur për të punuar dhe shtëpi, sepse ka dhe detyra shtëpia normalisht. Po sepse këto zgjasin pak kanë përshtypje, 60 minuta në 60 minuta, 70 minuta, po. Por detyra kryesore që kanë klientët është që të hanë shëndetshëm. Thjesht kaq. Që bashkangjitet edhe gjatë kohës së seancave, por edhe pas përfundimit dhe heqjes së kilogramëve. Për të pasur një trup të shëndetshëm, që në mënyrë që kur thonë, do të thënë një mendje shëndosh në një trup të shëndosh, është shumë e rëndësishme që të ngrënit shëndetshëm dhe të bërit aktivitet fizik, të bëhet pjesë e jetës, do të thënë. Mos thjet vetëm gjatë kohës së trajtimit aty, jemi ne që ju themi që duhet të konsumosh të, apo duhet të bësh këtë aktivitet fizik, apo mos merr ashensorin, po merr shkallët, apo duhet të bëhet gjatë gjithë pjesë e rutinës së përditshme. Bianca, ka një kategori njerëzish që nuk duhet, që ju nuk i lejoni të futen në këtë procedurë? Patjetër që ka. Shumë persona që vuajnë në një lloj sëmundje, apo... Për shembull, personat që janë me sëmundje kardiovaskulare, normalisht, duke qenë se nxehtësia nxit qarkullimin e gjakut, mund të ndikojë domethënë pak tek tensioni për momentin, kështu që normalisht nuk i sugjerohet personave të tillë. Gjithashtu personat që kanë bër ndërhyrje të tipit kanë pjesë metalike në trupin e tyre, nuk i lejohet. Gjithashtu grave shtatzane ose që janë me gji, për arsye sepse toksinat që neve do shkarkojmë nga organizmi, shkarkohen me anë të nyjeve limfatike. Nyjet limfatike normalisht ndodhen dhe në zonën e gjirit dhe është rrezikshmëria që këto toksina të shkarkuara t'ia kalojmë me anë të qumshit të gjirit, t'ia kalojmë fëmijës. Pra, ka kritere le të themi. Personat dhe individët që është dëmshme për në rastin e nënave që... Më pyetin për personat që kanë variqe në pjesë të ndryshme? Jo, nuk është problem sepse mbulohen ato variqe, domethënë me metodat tona aty dhe nuk është asnjë lloj problemi. E kuptoj. Pra, kjo është gjithçka për sa i takon tre aparaturave ekskluzive. Pa ka shumë gjithçka, sepse ka shumë hapësirë, domethënë për të folur, ne u fokusuam më shumë tek vibrosauna, e cila është një risi është
pajisje mjekësore, po shërsi është pajisje mjekësore e certifikuar, gjithashtu edhe procedura në VIPLINE Center, do me thënë, adopsimit një vetë edhe nga FDA-ja, normalisht, kështu që siguria është në maksimum. Edhe siguria dhe besueshmëria, për të gjitha kilogramët. Siguria. Cile ka qenë masa më e madhe e kilogramëve që janë lërguar, sepse di që ka patur shumë, sidomos femra. 20 kilogram. 20 kilogram, brënda 2-3 muajve, maksimum 2 muaj. Ka klient që vin vetëm, po kjo procedurë mund të jetë vetëm për tonifikim, pra nuk duam të heqim kilogram, po thjesht duam të tonifikohemi. Absolutisht. Cili është nga procedurat? Kjo është për... është me pajisjen VIPLINE, do të thonë që neve kemi ekskluzivitetin me anë të elektrostimulimit dhe fokusohemi te zonat që tani për një tonifikim total absolutisht duhet aktiviteti fizik në mënyrë që të kapen dhe muskujt e kurrizit dhe muskujt e krave dhe gjitha, por femrat për shembull kanë pjesën e kofshëve dhe të vithëve shumë problematike, domethënë që kërkojnë shumë vullnet, kërkojnë shumë ushtrime intensive dhe duke janë abinuar me palestrën dhe me elektrostimulimin arrihet një efekt fantastik. Celuliti është një zgjidhje? Celuliti është procedurë më vete, por gjithmonë nëse flasim për celulitin, domethënë kryesisht problemi më i madh i femrave, problemi më i madh i femrave, por që shkaktarët janë të ndryshëm, domethënë, por shkaktari kryesor është edhe genetika normalisht, varet se sa është në një farë mënyrë i trashëguar, por është edhe keq ushqyerja, absolutisht nuk diskutohet, gjithashtu edhe nuk ka lidhje me peshën ndonjëherë dhe celulitin. Ka persona të dobët, po që kanë nga eksperjenca kam parë shumë femra që kanë qenë të mbushura, mirë, por nuk kanë pasur celulit, domethënë. Sikurse kam parë edhe shumë femra të cilat kanë qenë shumë elegante dhe kanë celulit. Kështu që ka të bëjmë mendoj me masën muskulare, me anatominë e muskujve ose të lëkurës. Kështu që meqense ai ndodhet në sipërfaqe të lëkurës. Por keq ushqyera normalisht që është një nga faktorët kryesor dhe e para duhet të rregullojmë këtë pjesë, regjimin tonë ushqimor. Normalisht ndryshon nga personi në person, varet për shembull për shumë njerëz për shembull janë duan një dietë proteinike për të reaguar më mirë, disa të tjerë domethënë duan një regjim që është i bazuar në fruta perime për të që mënyrë që organizmi i tyre të funksionojë më mirë, por testi i metabolizmit, analiza e masës trupore domethënë përcakton se cila është mënyra më e mirë. Po, e rëndësishme është kemi vullnet për të gjitha, qoftë për dietën, qoftë për seancat, jemi të durueshëm dhe sepse patjetër dhe gjë shumë e rëndësishme që do doja ta theksoja, domethënë është edhe që mos të fluksi më i madh i klientëve është në sezonin veror, domethënë problemi është që për në rastet e celulitit të gradës së tretë që ka më shumë se 10 vjet ose 15 vjet i cili bashketon me individin, është pothuajse e pamundur që në një muaj ta trajtojmë. Mund të arrijmë një rezultat të kënaqshëm, eliminim ose zbutje të tij deri në 50%, domethënë, por për një efekt 100% normalisht duhet të vinë në janar shkurt ose mars, domethënë për të arritur atë siluetën e dëshiruar. Është vatra po u krijua për një periudhë gjatë kohore, sigurisht do atë kohë për ta larguar. Po, do më shumë pak kohë për ta larguar në fakt nëse ka. Jo se sa është krijuar. 10 vjet, por që prap do në kohën e vet metabolizmit që të reagojë. Ne sot u fokusuam në VIPLINE Center për seancat e dobësimit, por kjo është një qendër e madhe që ka një gamë të gjerë shërbimesh apo jo. Po, patjetër. Që vetëm trajtime të fytyrës, manikyr, pedikyr dhe masazhe të ndryshme. Pra mund të kemi një paketë të plotë. Sigurisht që me çmime të konsiderueshme, un fola pak më parë me janë dhe njerëz zakonisht shumë konkurruese. Un jam munduar normalisht të bashkëpunoj bashkëpunëtorit të mirë kryesor ndodhen në Milano, në Vigeva në të Italisë dhe janë nga më të mirët në treg dhe janë ata të cilët furnizojnë gjithë Italinë e Veriut dhe normalisht patëm fatin që të jenë edhe një nga furnitorët tanë. Kështu që Italia mbahet, domethënë për eksperiencën e gjerë dhe profesionalitetin në fushën e estetikës. Okej, okay, të gjithë në fakt ne si shoqëri jemi të hapur ndaj rrisive që sjell teknologjia moderne, për të folur me fjalën e fundit dhe pse jo për ta bërë pjesë tonë në mënyrë të shëndetshme si kundërisht e dobësimi përmes këtyre aparaturave dhe procedurave. Bianca, të falenderoj shumë që erdhe në Villa 24. Faleminderit për kohën tënde. Falenderoj të gjithë shikuesit që na kanë ndjekur. Do të shihemi sërish nesër. Kalofshi bukur në shoqërinë e News 24.